Çka janë infinity edges? Besoj ju ka rosti me po me ndaj music video. Ku për shembull uji në çosh është rosit e poshtë, ose qyteti është i kthym dy ondë, ose ndaj video si kjo që është e thjesht normale, amo bëhet pak më interesant. I kam 3 video ashtu, njëna është qyteti ku kena me kthy prap, që i thojmë parallax effect. E dyta është ky qytet ku kena me bëj ashtu pak më interesant. Edhe e treta është që keme ujë. Për mes mi hub ko ma shumë fillojna me të parën direkt, qytetin. Mujna me bën 3-4 mënyra, po unë pjo kallzoj një ndër ta. Sa një porë që kena me bëj është me duplifiku videon, për me duplifiku e mani aletën shtypt edhe e ngreni një video manalt. Edhe tash të kjo do të me shku te effects edhe me lyp vertical flip, që i bjen ktheje në vertikal, do me thonë ktheje prap i bjen këtë aspekt. Tash krejt që ka na vijut me bëj është me shku prap te effects edhe me lyp efektin crop. Edhe ja qesëm videos 2, do me thonë duplifikume. Tash video në altë e anullojmë, mos me po njëherë se qka kon ta. E selektojmë video në poshtë edhe e ngrejmë ma poshtë që me u duk taman në mes. Do me thonë video tjetër me jorësi në mes. Okej, është në regull, tash shkojmë prap e aktivizojmë këtë video në tjetër edhe e bojmë crop. Po para se me bojmë crop edhe këta me tërhek pak si përpjet që me shku tu e prej tani si në mes. Pe kuptani se qka po du me thonë, pe fsheni këtë vijën në mes, kjo normal nuk duhet me na dollë qështu për me u bo sa ma paqt, mujna me bo feather, për shemal dikon 180, edhe jemi në regull, edhe video për shemal do këtë qështu. Është një efekt interesant që ja vlen me u bo me naj video, me naj vlog, me naj music video. Për me bo hala ma interesant, mund është që ta prap me bo edhe horizontal flip, do me thonë me këthy kona tjetër që mos me u do krejt njët, edhe kjo mundet me u do pak ma interesant, edhe plus, kishu muj që të dyja me i bo nest, unë e klikoj F11 për me bo nest, ti mund është veç me kliku me djathët edhe që të me bo nest, okej, edhe tash qëta me shku të e bo si zoom in, që do me thonë scale, e shkujna të 100, edhe e lojmë një keyframe, e bojmë dikun 110 ose 120, e qojmë këtë keyframe në fund, edhe e këqyrëm tash videon se qysh për na del. Do me thonë, është të shku për jaunash, edhe plus është të afru. Shkojmë të e dyta, mujna me bo lej trikin ta, po për shemëll është që kjo video e thjesht, që është veç qyteti prej onës poshtë me do me thonë të po, edhe tash mujna këta me shku të effects, edhe me lyp një efekt që është mirror. Mirror shqip i bjen pasqyre. Edhe do me thonë e pasqyron ti me një kant që ty të pëlqen. Shkojmë poshtë këtu edhe për shembull e bojna 45 shkallë. Edhe mujna tash reflection center me ngrejt qështu, ose klikojna në reflection center edhe e ngrejna qëta me dorë. Vorë tash cilën e pëlqen jo, one ma letë më vjen direkt numrat këtu poshtë me ngrej. Edhe mujna me lom për shembull qështu, pja uli pa kualitetin që mos me na u këqit, edhe e këqyrëm se qka kena bo. Do me thonë që të rast i vi ka mirë, po mujna me këqyrë për shembull në 90 shkollë se qysh po i vjen, apo do këtë diçka pak ma nryshe, edhe mujna me lujt me numra tjerë, me këqyr sa po i vjen taman. Edhe për shembull në këtë rast do këtë diçka si kjo, që mu po më pëlqen, këgjo si shumë si efekt. Veç për priti me bërë ender, për me bërë ender, të më thonë kur e keni vijën e kuqe, e klikoni enter, edhe e bënë ender qatë efekt, që mos me të këqit kompiteri, edhe këqyrëm tash se qa ka. Dhe më thonë si efekti shkurt ja vlen me u bo me naj video. Mëni ju me provu edhe mënyrat ndryshme, për shembull s'është paqore 90, 45 shkollë, 60, fix, mund është me bo 84 shkollë, edhe e ki një farë kondi pak ma ndryshe që mundot m'ju përshtot videos tone. Thjesht nuk është e limitume, mund është me bo çka dushti. Edhe e fundit që e kam qëtu është me ujë, që kena me bo këtu është prap me mor efektin mirror, që ke pasqyre, edhe mujna me bo 45 shkollë për me u duk sikur është të ra uji të poshtë. Do me thonë e bojna 45 shkollë, edhe e ngrejna këta deri sa nuk na dele zeza për shembull. Po nëse nuk të pëlqen qështu, mund është me shtu prap edhe një mirror effect, do me thonë e kop e ngrejn drag and drop, edhe këtë tjetër mund është me bo dikun 90 shkollë për shembull, ose, që më pëlqen mu, është 135 shkollë. Qështu, që masanej mund është me bo zoom, ose thjesht e ngrejn krejt në fund këto, edhe mund është me zmadhu sa dënë ti, edhe për shembull i vjen një efekt si ky. Ose mund është me bo si kur shkollë, do me thonë uji të uro një herë të poshtë, që i bjen dikun 225 shkollë me sa e diune, po, që i bjen një herë të uro të poshtë, tani edhe këtë tjetërën për me baras peshu, mund të me orë qëtu dikun,
edhe qështu mundet me dalë në fund efekti. Tani për me bo hala ma dinamik, mundesh me shku te scale edhe për shembull me bo prej 130 me ra në 100 edhe shkon kamera si tu dal jashtë, po në këtë rast video është shumë e gjatë, mujna me prej qështu edhe prap me bo 100 edhe me këqyrë se qysh po del. Do më thonë shkon tu bo reveal edhe tu dal një efekt pak më interesant. Çka ke sa i përket kësaj video, shpresoj që ju ka pëlqyer. Nëse ju ka pëlqyer, bëni like. Që don me bëu ndaj tutorial tjetër për ndaj video ose ndaj foto, mundesh me shkruaj në koment unë e këshyri. Po të pritje edhe me bë subscribe se po shkojna për 10.000 subscriber. Edhe na shihim në video të ardhshme. Peace out.